Çoku Gutenberg, pushteti ynë popullor si diktaturë e proletariatit në fuqi, e kishte ndërtuar veprimtarinë e vet në bazë të parimit themelor pushteti vëron nga populli dhe i takon popullit. Ligjitë me qëtarëve të zonave të veriut vjen për vizit Çoku Enver Hoxha. Në dialogun e përzëmërt, me udhëheqësin e partizë të popullit, masat e fshatarësisë të zonave të veriut marrin krah nga fjala e tij e ngrohtë. Fshatarët patriotë të krainave të veriut i thonin Çokut Enver se duart e tyre të fuqishme ishin të afta të mbanin njëkohësisht edhe pushkën edhe kazmën, sipas porosisë së partisë. Duke u bazuar në ligjet objektive të socializmit dhe në kushtet konkrete të asaj periude, si karakteristik dalluse mbetej jo zgjerimi i kolektivizimit në fshat, por forcimi i kooperativave të bujqësore ekzistuese dhe shfrytëzimi të gjitha mundësive të ekonomisë vogël fshatare për të rritur prodhimin. E mobilizuar me një forcë të re për të prerë rrugën çdo shfaqje të pajtimit me armikun e klasës, Partia e Punës së Shqipërisë shkonte në kongresin e saj të dytë me suksese të mëdha politike, ekonomike në të gjitha fushat e jetës. Kongresi i dytë i zhvilloi punimet nga 31 marsi deri në 7 prill të vitit 1952. Çoku Enver Hoxha i bëri një analist holësishme dhe veprimtarisë së Komitetit Qendror, dhe zhvillimit të vendit tonë që nga kongresi i parë. Tre vjetë të tisa muaj në ndajme nga kongresi i pari partijë. Kohëm mjaftë e shkurtër për jetën e një partije, dhe sidomos për jetën e një populli. Por gjatë kësa e kohët shkurtër populli shqiptar, i prirë nga partija e ti eroike, ka korur sukseset të rëndësishme në ekonomi, në lëmin shoqëror dhe kulturar. Vëndi jonë me hapat mbëllarë të sigurta, ka ecur për para drejt për parim. Ka ndërtuar një jetë çdo ditë e më të mirë. Ka forcuar çdo ditë më shumë fuqinë ekonomike dhe atë të mbrojtjes ka thellë të tij. Çdo gjë ka treguar qartë gjallërinë e madhe të popullit tonë dhe vijin e drejtë të Partisë Punës Shqipërisë që duke ndjekur me besnikri deri në fund mësimet e Leninit dhe Stalinit, unëhek me sukses popullin tonë në rrugën e socialistë. Kongresi i dytë i partisë arriti në konkluzionin se kthesa historike e vendosur nga kongresi i parë ishte realizuar me sukses. Populli pa konkretisht destin në vendin tonë, u ndërtuan fabrika dhe kombinate të reja, mallate të reja, mallështore, që tash punojnë për popullin. Pas si buqësia mori një hovë të madhë dhe përmirsoj kështu jetën e fshatarve dhe të gjithë populli. Populli pa reformat e mbëlla financiare, që jo vetëm e lecuan atë nga taksat e rënda dhe të skaluar së zezë, po forcuan buxhetin shtetënor me anë e cilit u bënë ndërtime kajtë mbëlla që nuk i ka parë kur Shqipëria. Populli pa zhvillimin e madhë të kulturës e të artësimit, pa të hapen kudo në përfshatra shkolla filore e 7 vjeçare, të shumëzohet numri shkollave të mesme e profesionale, të krijohen universitetet e para në vendin tonë, të krijohet një rjet i madh bibliotekash, kinema, teatro, klube, të shtohen spitalet, senatoriumet, vendet e pushimit e shumë institucionet tjera, të gjitha për popullin dhe në shërbim të popullit. Populli pa se si partia dhe pushteti popullor ndërtuan me suksese e kurullat e para, ngritën dhe vazhdojnë të ngrënë stacione mallështore hidroelektrike, që po vënë dhe do të vënë në lëvizje industrinë tonë. Gjithë këto për parime, që ka bërë populli jonë, e kanë forcuar besimin e ti në të arshmen.
e kanë forcuar kompaktësinë, kanë ngritur një shkallë më të lartë, gjendjen sociale dhe kulturale, gjendjen ekonomike, ndërgjegje politike të popullit tonë. Në raportin e mbajtur nga shoku Mehmet Shehu, mbi projekt direktivat e planit të parë pesëvjeçar, caktohet si objektiv themelor që në fund të pesëvjeçarit, Shqipëria të transformohej nga një vend i prapambetur agrar në një vend agraro-industrial. Si halkë kryesore e zhvillimit ekonomisë për pesëvjeçarin e parë, përcaktohej industrializimi socialist i vendit, duke i dhënë prioritet industrisë ndjerëse, asaj mekanike, elektrike dhe të materialeve të ndërtimit. Në bëgjësi u dha orientimi që për kolektivizimin, as të mos shpejtohemi, por as të mos ndalemi në vend. Në rezolucionin e kongresit theksohet, të përmirësohet dhe të forcohet drejtimi i partisë në ekonomi, të forcohet dhe të përmirësohet puna për lidhjen e ngushtë të problemeve ekonomike me punën politike. Gjithë detyrat e mëdha të planit të parë pesëvjeçar dhe vështirësit që paraqiste rrethimi imperialisto-revizionist mbi vendin tonë, populli ynë, i lidhur si mishi me kockën me partinë, në udhëheqjen e drejtë të saj dhe të shokut e nver, do të kapërcente çdo pengesë për arritjen e qëllimeve të caktuara nga Kongresi i dytë. Pas realizimit me sukses të planit të parë pesëvjeçar, Partia e Qelë të Popullit Horizonte të reja zhvillimi. Në këto kushte, nga 28 maji gjerë në 3 qershor 1956, zhvilloi punimet në Tiranë Kongresi i tretë i partisë. Kongresi i tretë i partisë punës Shqipërisë o mblidhet në kushte shumë të favorshme, të jashme dhe të brëndshme. Që nga Kongresi i dytë i partisë, pozita e jashme dhe e brëndshme e Republikës Popullore Shqipërisë është forcuar. Kanë dështuar të gjitha përpjekjet e qarqeve imperialiste për të shkëputur Shqipërinë nga gjiri kampit socializmit dhe për t'i mohuar të drejtat e saj të ligjshme në arenën ndërkombëtare si shtet sovran dhe i pavarur. Në kundërshtim me frymën revizioniste të tezave të Kongresit të 20 Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, ku grupi i Krushovit kishte përthyer një sulm të përgjithshëm kundër marksizëm-leninizmit, Kongresi i tretë i partisë vendosi një zëri dhe pas një ngurim të vazhdoi kursi marksist-leninist që kishte ndjekur partia që prej themelimit të saj. Shoku Mehmet Shehu mbajtë raportin mbi direktivat e planit të dytë pesëvjeçar. I partisë ka hartuar projekt direktivat mbi planin e dytë pesëvjeçar të zhvillimit të ekonomisë popullore dhe ja paraqet Kongresit të tretë të partisë për shqyrtim dhe aprovim. Këto direktiva përbëjnë një program madhështor për zhvillimin e mëtejshëm të ekonomisë sonë popullore dhe për ngritjen e mëtejshme të nivelit ekonomik e kultural të popullit, ato përcaktojnë rrugën e zhvillimit ekonomik e kultural të vendit për periudën 5-vjeçare 1956-1960. Në fjallin e mbyllis, shoku Enver tha: Shoku, më lejoni që në emër të shokve të Komitetit Qendror që u zgjoll nga Kongresi i tretë i partisë, ju falenderoj, shokë delegatë, për besimin e madhë që treguat ka shinesh, duke na zgjellur në uheqen e partisë. Kjo është një nder i madhë që na bëhet. Ne i premtojmë partisë sonë të dashur.